Në fakt, deri në këtë moment që ne po flasim, kanë mbritur 3 autoambulanca, të cilat kanë sjellë 3 persona në spitalin infektiv. Bëhet fjalë për 2 gra dhe një burr, 2 raste të le të themi, 2 personat e parë që kanë mbritur në infektiv janë diku te 40-50 vjeç, ndërsa rasti i fundit ishte një grua, e cila të paktën majsa pash duhet jetë mbi 60 vjeç, ajo zbriti nga barela sepse fillimisht ishte në barel dhe u fut me këmbët e saj brenda në spital e shoqëruar nga mjekët. Por duke të paktën me sy të lirë që gjendja e saj shëndetësore nuk ishte edhe aq e mirë, ndërkohë ajo që unë vurare ishin veshjet e mjekëve, të cilat duhet theksuar Juli që nuk i përkasin asaj që duhet të kenë mjekët, të cilët duhet të ruajnë nga Covid. Është një, me le të themi, një tip si tip nape, e shumë e tejdukshme, shumë transparente, shumë e holl, e cila çka mund bëj edhe përbëj edhe rrezik për mjekët të cilët punojnë në spitalin infektiv duke u përballur me personat të cilët janë të infektuar me COVID-19. Ndërkohë, autoambulanca e cila ndodhet aktualisht përballë spitalit infektiv, përballë hyrjes, është autoambulanca e cila pritet që të marrë trupin e pajet të personit të fundit që humbi jetën. Glidona, pyetja që të bëj tani është e rëndë. Në fakt, nuk do doja asnjëherë ta bëja për asnjë arsye, por duhet të dim normalisht se çfarë ndodh. Çfarë ndodh me trupat e të pajetëve? Sepse di që nuk është e lejueshme të zhvillohen ceremonitë mortore për ta sipas traditës apo të kalojnë në familje. Në fakt, Juli, deri në këtë moment që ne flasim, trupat e pajet janë transportuar në morgë dhe më pas u dërgohen familjarëve. Në bazë informacioneve që u kam, është që në ceremoninë mortore dhe gjatë kryerjes së varrimit nuk lejohet që të grumbullohen njerëz. Pra, të paktën momentin kur bëhet varrimi i trupit të pajet, në dijenin time lejohet vetëm një person i afërt dhe asnjë person tjetër për shkak edhe të rrezikshmërisë që paraqesin situata duke qenë se mund kemi përhapje të COVID-19. Paktën këto janë informacionet e pakta që jep edhe ministria në bazë të masave të marra pikërisht për të luftuar dhe për të ndërprerë zinxhirin e përhapjes së koronavirusit. Ndërkohë që pamit që janë pas teje në këto momente, Glidona, po bëhen përgatitjet për transportin e viktimës, apo jo? Mirë, Glidona, të falenderoj, se nuk do doja t'i shihnim. Nuk do doja t'i shihnim, në fakt, të falenderoj. Faleminderit edhe për këtë raportim të dhimbshëm, themi nga spitali infektiv këtu në kryeqytet, do t'lidhemi sërish. Kjo është situata e krijuar pra së fundmi në vendin tonë.